Nuk kam nevojë, as nuk kam stres as, po vjen mirë kur po i shoh nxënësat e shkollës Branicit. Po, qoftë se është vapë vetëm për mua, atëherë diçka s'o në rregull, po qoftë se është për shumicën që unë pisha. Ja, për të gjithë e kemi vapë, tregova. Pa, pa, pa. A, kush djersit ma shumë kështu, nëse flasim për djersitjen, se po, ne kemi si simbolik. Ma shumë bashkëshortja. Këtë? Shikues të nderuar mirë mrama, jemi në emisionin Ballë për Ballë me Sofien. Që që? Sonte të ftuar kemi një musafir shumë të veçantë. Po. Kryetari më i mirë dhe më i suksesshëm i gjitha komunave të Republikës së Kosovës, zotri Bali Muharremaj. Ah! Njëherit edhe ish deputet i Republikës së Kosovës dhe nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. I vetmi kryetar që kurrë nuk ju ka zhdryp çizmeve. Atëherë, ju urojmë shikim të këndshëm me moderatoren tonë të shkëlqyer Sofie Clintoni. Urdhnoni Sofie në intervistë zotri Bali Muharremaj. Ishte kemi ardhë ballë për ballë me Sofien. Po Sofie Clintonin, a? Po Sofie Clintonin. Është e vërtetë kryetar që në Rahovec, do të thonë nëpër qytet Suharik, nëpër kerre ose vetura ose makina si doni ta thani, është e vërtetë që nuk vendosin rrush kauçukut, por rrush live. Valla është e vërtetë që kemi edhe rrush live. Super. Ah. E tha që ju njerëzit gruja, në cilët momente ju njerëzit ma shumë. Po i kanë ardhur. Do të thonë të shku të dru, ja pru miellin me çikë krelo, apo në raste ma specifike kur vjen me pagu rrymën, do të thonë që dhimen porët ja pagu. Po, veç kanë ardhur kur vanona se vanona vazhdimisht, kam orarin shumë të zgjatur dhe kanë ardhur kuptohet që familja, familja është e shenjtë, mirë po kohën e fundit ju kemi përkushtu ma shumë punëve, me të vërtetë kemi një problem që dalëm 7, po unë asnjëherë nuk kthehna para 7-ve 8-ve. A di që ky është kryetar që ky në realitet në bagazhin e tij i ka çizmet. E, po të deshta dal. Bash Unë si gazetore hulumtuese na, e? Po. Fal se nuk është mirë musafiri kur me prek. Ani bash po, vene delikate kjo. Nuk ka delikate te guni, delikate është më nalt. Pa pa, pa. Pyetja, pse ja preka komën kryetarit? Unë kanë shërdhu, unë si gazetore hulumtuese, që zbuloj gjithmonë, dal shumë rrallë me intervista për kur dal, jam full informacion, e di sakt se kryetari me çka rrita me bebelaka me qëmërgjinit, a me qëmërgjinit, po, e di na. Sa mos e ke majtë edhe këto ti? Na dy tre muj, pe ra flët pak. Kryetar është e vërtetë që, jo është e vërtetë, po shumë e vërtetë, po do të na thotë edhe vetë që kryetari hes mas shumti në kom, nuk ka as makinë, domethënë qysh hesin kryetar tjerë me sigurima, me, ti hes në kom. Po, është e vërtetë. I ki kom të forta. Kom të forta. Mundesh me lu shlirë një pjesë me Kosovën. Po, është e vërtetë. Une me kerr udhëtoj vetë, domethonë vetëm kur të vinë në orar të punës, domethonë në ora 8, është shoferi i komunës kur të vinë për Prishtinë, përndryshe nëpër fshatra shkoj vetë. Mëngjes ndodhe la kerrin dikun te hymja ku kem pas Ballkanin, edhe vin nëpër qytet në kam, pa asnjë problem, turpërore s'kam. Edhe këqyri më intereson çka po ndodh në qytet, ku janë problemet, çka ka për. Pra, Bilaj, aj danezi, aj ministra, kë ministra, kështë që e se dhe lëkom. Për këti mërë ka morë fërë, i fërët. Po na shqiptarët, qef kena me dasht hujnë Sa herë, sa herë kom po Budakovës të unë gjitë përpjetë në atë mal atje. Kryetari, po pra. Kryetar, çfarë ndjenje kë ka mu dok si fonton? Se jeni është i po qëllë. Ja, së bërë nga. O, jariet! Qyre, du me lidhen këtë rastin, këtu janë nxonësat e Vraniqit. O, na im hegrimire, se le. Ishëm gjatë sezonit dimrit pat ra borë edhe dikun ka ora 12 ishëm të kalu me një rrugë të fshatit Vraniq dhe tash po shkruajnë në Facebook e ku kryetari. Tash njëri po i shkruan mos se kryetari është te dyert e tua. Qysh bëhet te dyert e tua? Po po tha dil çu e ç'te ki. Edhe kjo ka ndodhur në fshatin Vraniq gjatë sezonit dimrit. Bash në Vraniq, bravo. Naim. Naimi për ndryshe, fal, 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 Naimi për ndryshe u vesh gjelbërt, M'ia plotësue kryetarit dëshirën se këtij i pëlqen shumë gjelbrimi. Po, është e vërtetë. Bravo. Edhe i vetmi kryetar se ta shkrin borën dimnit. Po, kë. Jena i profesione full jena. Unë si analist i emisionit, a ka mundësi ta baj një pyetje? Po. Zoti kryetar, gjatë mandatit juaj sa jeni kryetar, në mushtisht a keni me zbulu edhe naj bylbyl tjetër? Unë e kam bylbylin e mushtishtit në shtëpi. A po të kënon te veshi? Po, më kënon te veshi. Bilbylat e mushtishtit, po. Shkurti, Jashari, Remzia... Unë jam... Që bilbyla? Po. E shtina ti bjen me kon papagall. Jo, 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 jo. E gjo, e gjo të toni. Nexhat Osmani? Unë jam Atina Bilbil. Unë jam nipi Mushtishtit, po jam edhe dhëndri i Mushtishtit. Ah. Veç pak, veç pak, se ti ka kësi këta telefonat me dy kartela? Po, me dy po. kartela. Sim një, sim dy. Edhe Mushtishtit edhe dhëndër. Edhe dhëndër. Bravo të ko, po pse me harxhu naftë me shku me marrë nusën atje? Qaty me bicikël, me këlicë, me këlicë, hesh. Thash jam nip. Jo nip, nip, nip edhe dhëndër. Nip edhe dhëndër. Këtë do vjetë kryetar për të thush plue pak, edhe i herë kryetar se s'niva. Edhe nanën. Thu jo ishallah me marrë tezën. Edhe, jo, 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 jo. Tha qa gjerë, Edhe nanën edhe bashkëshortën. E kije? Po, Bravo, të Shkon te dajt, Po. kthehet e miqt, Po, te. e merr nusën, E ha pulën të miqt. E hanka një herë. ja knusin. Se doja han rehën, se të doja doja, po. Kryetar, që shpënirë si kryetar? Ka gja shumë punë kështu. Me thonë drejtën, nina shumë mirë, e kom marrë punën për përkushtim, e A kam keme pas vullnet. sigurt edhe një Ja, mandat? që shka vazhdo me E, punu vendosëm, këtë vendosëm vitin e ardhshëm, dy vjet përpara vendosëm a vazhdojmë me konkuru për një Se mandat na si ajo. popull na interesant, ne për lokale në shtëpia thonë ata që s'ën votën, këshkojnë atë diçish zemra, hop, ja futi ku tjetër. E me qafi. Vallaj, sot i ka 15 votat e garantune Nuk i e ka. besoj. Po i pasha zotin e Salik ty të na sa ma shumë e punue qaq që shtojnë ma i keq bëhesh edhe nuk fiton. Këtë që shtojnë duhet sa ma e ti më dhimesh se ti punën shumë. Pasha zoti pa. a- e- e- Edhe kish qef pesh që ke mendon. po, a? bre? E kom zonë një ditë një dhe e kom lidh, a ka një këtë në që Bravo kryetar. Vallaj kryetari s'po harroj ka. Ja s'harron, a? Se i thash, Bajrami e ka lidhë që shtëpi shkurt, ja kel shu Bajrami, shtë bravo. Bravo, të kokë. Po, edhe, edhe kryetari u çudit kur i kallzove, tha pse a u konë mëzat, aja çka që e ka lidhë. Pse lidhet peshku? A pe që ata fëmijë kuptojnë, po këta të rritnit Bajram. Bajrami na ka thirrën drek për peshq që rrafsh që 7 muaj. Kur do një me shku të Bajrami? Kur do një me shku? Po këtë po thotë nxo do peshq, mi nxon s'pin zakor. Ta qa me po nuk e di. Kur ti zen, kryetar? Na i ke ma për vërmicën atje dhe muj me zonë peshë, shumë letë e ke. Inshallah nxati se sot përshto që 7 muaj është. Edhe atje s'kem nevojë me Ti lidh as hiç. punë s'po mëret me nxon. Kryetar, kisha najt edhe pak pa flak, kam dul. Për zotin. A nga dush mu Pasha fladit? zoti qyllin bo për kepe bëni të shë përkthejna. Apo do mu fladit, a? A? Mu fladit, na thojnë. Na thënë aknej për Prishtinë mu freskue. A, mirë. Se pak mu fladit është a më fjalë popullore. Po tash këne në Prishtinë kollerat e kanë e kanë e kanë bë gjuhën mo. E kanë shkun, se këtë në herë që i shkon shumë qebet pikati di. Po, a? Ne këtë që se edhe ti hall. Ne ti për një shtitësh. A? Për shtitësh. Ja, da ka pak po. A? Ja ka pak po. Valloj, na na, që ka pak që këto që nuk po kryetarit. Pa, pa kryetari ku mos mu djersit kur ju ke ofru ti me, me, Je, me, pa- Ja, ma, ma herët kena ime. A, ma herët. Ma herët Jo kena. valloj, po dihet njëri që punon. Këtë është për galit i kanë që të Na se thojmë për qitë emision. Valla kena thirrë kryetarin veç e kena djersit. Ah. Pasha. E kena... Ja vallahi mu më pëlqen. As një pyetje të rëndë s'ja kemi bo, s'ki qa. Ja, ja, ja. Po shkine, o naim. Këtu janë djerës edhe punë, tron ja është bo, s'më është ja bo tron se i ka kryer krejt punët. Nuk i I del ka edhe bo pyetja, tleta. nuk i del edhe pyetja e ron. Po Shumë kallzoj. është vardisëse. Je, nuk është vardë. Kalzeja shpjegoja ma ma mirë kësaj se Një fal lariq kjo. Ah, lariq. Ja, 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 ja. Kryetar, faleminderit shumë që ishe, ty s'drejta heq qyshije. E di që mirë, ti si ardhë me ushtrinë tane, dhe qyshije je? E! Që është e vërteta, a, jo për tjetër, për koincidencë duhet ta sqarojmë, a, publiku e ka rezervu para tre javësh. A Selatin, dik- diçka që ashtu? Selim. Selim, Selim. fal, Selim. E, edhe kur e kam thirr kryetarin, nuk i kam tregu që publiku dominon nga Suhareka. Po, pastaj, E ke emocionu. as Selimit si kam tregu që e keni kryetarin, se befasi e këndshme, edhe faleminderit që na erdhe, kjo ka shumë Faleminderit rëndësi. të gjithëve. Bravo kryetar. Kryetar, ke ardhë rrësë shpitone, Edhe ne dje- ki muzik live. edhe Çka dje- s'pëlqen, shlir thuja. Bajram jo, kënë ma qitë kongë, mos të ngushto. Edhe, edhe, Edhe kryetar djersit ose në shpitone. Ani, po vjen mirë. Mere, sa A nishto? vete që shie kryetarin? Po pe kom vetë, me herë. Bajram, ka pak për kryetar naj kongë, naj diçka mos më ka qenë, Bajram. Det të bëhet buka kënjëni. Pasha zoti pë. Ej, na qanik diçka du me të thone Po të shqipta dua zakon sokone Har me të mbush pa gjaku o me ilone Na qanik o more tu në gjithë jeta Se jap armen ua.